Qyteti I Durrësit ka protestuar kundër abuzimeve, shkatërrimit dhe betonizimit të qytetit, duke e bërë kryebashkiakun Vanjush Dako përgjegjës të gjendjes në të cilën ai gjendet. Qindra e qindra qytetarë janë mbledhur para Pallatit të Kulturës në sheshin qendror, aty ku disa muaj më parë ata pa u ndalur I kërkuan kryebashkiakut Dako që të dëgjonte zërin e tyre e të mos largonte shatërvanin. Por shatërvani u hoq, pavarësisht se mbi 7000 familje të qytetit kishin kërkuar përmes një peticioni që ai të ruhej. Megjithatë, për qytetarët nuk është shatërvani vetmi objekt I historisë së qytetit që prishet dhe zhduket. Në një farë mënyre, I gjithë qyteti është duke u shkatëruar, madje duke u abuzuar pikërisht me fondet e mbledhura nga taksat e qytetarëve. Protestuesit I kanë kujtuar kryebashkiaku Dako se Durrësi ka probleme shumë. Ka shumë fusha ku fondet e taksave të qytetarëve mund të përdoren më mirë për të përmirësuar jetën e tyre, e jo të shkojnë për të disatën herë në rikonstruksionin e një bulevardi dhe sheshi të vetëm. Aq më tepër kur zgjidhja urbanistike e tij është shumë e dyshimt. Ne jemi shumë të indijuar për këtë shesh në cilin janë varros miliona e miliona lek të pandershëm, të fituara pandershmërisht nga taksat tona. Për të disatën herë me radhë ky shesh ribëhet nga e para. Ndërkohë që problemet tona janë akoma më të mëdha. Qyteti I Durrësit rënkon 20 minuta ujë në ditë, ndoshta diku edhe me fekale, diku ujë mungon krejt. Të gjitha rrugat dysore të pashtruara, ne po thym këmbët nëpër rrugë, të pa elektrifikuara, ndërkohë që rritet dhe mundësia e krimit. Të mos harrojmë që ekonomia dhe krimi në qytetin e Durrësit janë në kurbën më të lartë të mundshme gjatë 24 viteve të fundit. Ndërkohë që ne kemi 100.000 probleme, ne kishim nevojë jo për ta bërë sheshin për të pestën herë me taksat tona të menaxhuar e keq, të vjedhura, të futura në përxhepa për fitime, por kishim nevojë për rrugë të shtruara, për ujë. Jemi mbledhur sot për të protestuar dhe për të ngritur zërin ton të lirë qytetar mbi masakrat që nuk pas kanë fund e që po I bëhen Durrësit ton të mrekullueshëm. Masakra mjedisore me efekte të pariparushme që cënojnë jetën tonë të përditshme, me pasoja të rënda për ambientin dhe për të ardhmen e brezave të rinj. Këtu, në këtë shesh, ndodhemi përpara shkeljes flagrante të ligjit nga kryetari I bashkisë Zoti Dako, ku me projekte famkeqe dëmton dhe shkatëron gjelbërimin dhe pemët çekullore të qytetit, pa patur në dorë asnjë leje mjedisore dhe pa kryer asnjë vlerësim të impaktit mjedisor të veprimeve të tij antiligjore. Se që nga detyra e projektimit që u kërkua për shatërvanin të ruhet në rivitalizimin e sheshit. Konkursi I zhvilluar, studio anonime që fitoi bërjen e projektit, mos aprovimi në këshillin e rregullimit të territorit të bashkisë Durrësit të këtij projekti të cunguar, ku shembe I shatërvanit 100 vjeçar, priteshin pemët gjysmë shekullore, nuk zgjidhej problemi I trafikut dhe I parkimit, nuk u morën parasysh nga Vanjush Dako. Pasi u mblodhën në shesh e dhan mesazhin e tyre, qytetarët iu drejtuan rrugës tregtare në një marshim proteste për të kërkuar mbrojtjen e vlerave dhe të identitetit të qytetit. Pas një ndalese përballë godinës së bashkisë, qytetarët e mbyllën protestën e tyre në afërsi të hyrjes qendrore të portit.